të nderuar Zoti Ajdari, më fali, Zoti Miftari, ndjes, shumë ndjes, profesor. Zoti Miftari dhe Zoti Bici, kam 4 pyetje për ju. Ja u bë juve pyetje sepse kryetari lexoi në mënyrë mekanike atë gjën që kishit përgatitur juve, kështu që po flas drejt për drejt me ju. Pyetja e parë. Si e keni siguruar informacionin para prak, mbi të cilët kishit artuar të gjithë... Një sekundë. Po jo mos se drejton ai, ai ka kërkesë, nuk drejton komisionin. Po jo, ku që ti ç'ke pas më ndërpit fjalën, mo? Ju lutem, çdo kërkesë që keni, ma drejtoni, po s'ja kam dhënë atë të drejtë, mo? Ora ka një sekond. Jo mos e drejtimi, po unë e përdor si shkopi ose akullore si ju, po ju lutem do drejto, doni ta prishni mbledhjen. U shqetësuat nga kërkesat. Po mund drejtoj mua ose drejtoj unë mbledhjen, pastaj i drejtoj unë. Bëni pyetje tek unë, pastaj shkoni aty. Një sekond. Ju lutem. Një sekond. Me shtruar. Javash, birë. Prit më një sekond, më burë. Ju lutem, Zotin në kryetar, që bën zhurmusin, a mund të na e citosh si kujt ne një referojni tek pyetja se të marrin ata të komisionit, të pyetë ekspertët, kjo është e padëgjuar. Lere të flasë me vete, sa të qetësohet edhe pasaj të flasë. Lere sa të qetësohet. Po. Një sekond. O bëj kërkesën tek unë, burr çka ke? Bëj kërkesën tek unë dhe ti drejtojmë, se mos e drejtosh si kështu. Po kryetar. Jepi atë. E kuptoj që janë të shqetësuar, sapo morët vesh se cilat janë kërkesat për informacion, po kërcen nga Belaja prap. Po ti nuk je prokuror këtu, më. Nuk je drejtues i mbledhjes. As ju. Fare. As ekspertët nuk janë këtu në pozicionin e dëshmitarve dhe as ju nuk jeni në pozicion mbi palët. Ju lutem, Zoti Miftari, prezantim të vetes të gjithë ekspertët pasaj. Po e nisi me Zotin Kreshnik Miftari. Një prezantim të si vin tuaj. Po. Faleminderit. Po se nuk e drejton këtë mbledhje, më drejtoj unë. Un do bëj një prezantim. Do të intimidoj, po ec. Predikime tjetër vend, po ec. Un do lëshojni bilbila të nderuar koleg. Lëreni bilbila, i keni bërë kohë përpara këtu. Prezantim të vetes edhe gjetjet. Zoti Kreshnik Miftari, prezantohuni, pastaj e kalojmë te ekspertët e tjerë. Faleminderit.